E përshëndetje miq të emisionit ton Ritmi Qytetit, sa në një vend në tjetrin, ne jemi në qytetin e Tetovës, në një vend tepër të lezetshëm që na kanë lejuar edhe pronarët e lokalit të restorantit Tivoli këtu në Tetovë. I falenderoj për mikpritjen e tyre, por nuk kemi ardhur për qef, kemi ardhur për punë, kemi ardhur që të marrim në intervistë një djalë që është faqur në mënyrë të përkryer në Gjermani, në kineman atje, dhe unë shpresoj që shumë shpejt dëgjoj gjëra akoma më të mëdha nga ai, po unë sot e kam këtu, është një djalosh nga Tetova, afër meje është Flamur Ali. Mr. Gjeta, faleminderit për ftesën. Flamur, është kënaqësi që të kam unë sot në emision, po normale që edhe shikuesit kanë dëshirë të dinë pak më shumë rreth teje, të dinë kush është ky personazh që në Gjermani ka tërhequr vëmendjen e shumë mediave, por jo vetëm, tashmë ti me filmat e tu po del edhe jashtë Gjermanisë, në Europë kështu me radhë, synon normale si të synojnë gjithë aktorët të shkojnë sa më lart. Më trego pak më shumë kush është Flamur Ali. Unë jam Flamur Ali, i kam 26 vjet, jam nga Tetova, fakt nga Tearca, është një fshat i Tetovës dhe banoj në Gjermani. Jam në lëvizje, Berlin, Frankfurt, këtu në Düsseldorf atje dhe e kam kry fakultetin e aktrimit, aktorit do me thonë, dhe jam të bë filma komedi, filma tragedie, filma aktor, arzu action. Ne para se të fillonim intervistën, folëm bashkë dhe më the që Arjan unë do e kem pak vështirë, Unë se shumë. kam shumë vite në Gjermani, unë të kuptoj shumë mirë, edhe shikuesit duhet të na Shumë kuptojnë. faleminderit. Po, më trego pak sa u bëre në Gjermani dhe sa është e vështirë që një shqiptar ta mbaj gjuhën e vet në një vend ku nuk flitet ajo gjuha që Ashtu, flitet me po, prindrit, në ashtu, shtëpi, po. si a ke arritur? Gjuhën Shqipe nuk e haroj askur, është edhe mendimi jem, por si shkova në Gjermani para 15 viteve dhe jam rritur me Gjerman dhe filmat i bëjmë janë anglisht dhe janë në Gjermanisht edhe ashtu harohet pak gjuha Shqipe, do me thonë fjalet mungojnë në herë, por Shqipën zdo të haroj asnerë, se këtu kam lindë, këtu një vetin shumë mirë, vetlindja ime dhe kështu do mbese gjithherë. Tani më trego pak më shumë, kush të ka ndihmuar më shumë nga familja që të ruash gjuhën? Se për erë është dikush në shtëpi që është strikt, është ashtu adhetar maksimum ose patriot. Familja, nëna, shokët, shoqëria, Babi është edhe marrë shumë me babi. ty apo më shumë Pak, mami? më shumë mami. Si mami Zakonisht, më. po, jo, zakonisht, Po. mamat lidhen më shumë me Më djemt. shumë me djemt. Po. Babat me vajzat. Ka dhe raste Kështu, pastaj po. tjera, por 1% e madhe është kjo. Po. Tani, më tregove që ke mbaruar dhe shkollën e aktrimit në Gjermani. Po. Sa e vështirë ishte që të mbaroj një shkollë tillë dhe si të lindi ideja që të merje guximin të yje në një shkollë aktrimit, duke ditur që të mbarosh një shkollë në një vend evropian, flas një shkollë aktrimi, një shkollë artistike, nuk është lehtë apo jo? Ishte shumë rënd. Unë të drejtën kam menduar se shumë lehtë dhe por kam besuar në vetveten dhe kam menduar që disiplina i bën gjithat. Dhe do me thonë unë u qova aplikim në shkollën, në akademinë në Berlin dhe pata shansat mira dhe jam i lumtur që e bona shkollën dhe kryva atje. Dhe kam mësuar për aktrimi, do me thonë për mësimeve shumë për filma, si du të më u kanë aktor, se ka njerës mendojnë aktor më u kanë shumë letë. Kam menduar edhe unë para se me studiuar. Por kur ishim në studim më shkoj ke mendja në herë me Leon Krejt se s'kishim fuqima, por disiplina më bëni dhe besova në vetin tim dhe e mbrina. Tani më tregove pak, ti më tregove para kamerave që ishte një konkurs para se të merrni në shkollën e aktrimit. Dhe më tregove një histori të lezetshëm. Ishin 492 veta në akademi dhe veç 9 veta i kam pranuar në shkollën. Dhe më erdhi letra në shtëpi mas 3 javë dhe shkruaj ke në letër Flamuri dashur, gjermanisht shkruaj ke, kemi qef të bashkëpunojmë me ty, ti jesh nxënës i jon, studenti jon dhe unë mora telefonin dhe thirrja atje në universitet edhe pyeta atë gruan thash, a jeni sigurt se mu më keni thirr? Se emri Flamur Algji, emri pak i vështirë, po sigurt.
Okej. Okay. E ndala telefonin, çantën e mora, shkova në universitet. Deshta live me fol me atë gruan se nuk e besojshim se kishe hala njerëz më të mirë sa unë, që i bon monologet dhe knuan shumë më mirë se unë. Por fati. Pak fat, pak talent mendoj edhe u bë. A ka qenë vështirë viti par në një fakultet që është goxha prestigjioz? Shumë vështirë, ka qenë se u flitke ashtu ashtu veç gjermanisht dhe ishtin shumë monologe për shembull ose orë shumë të vështira, improvizacion ose monologe të Shakespeare ose shumë vështirë. Veç të tregova edhe parës me disiplinë, po të gjitha. Pa disiplinë. Sidomos disiplinë, kur flasim për disiplinën, një shtet si Gjermania e ka. Po, mora, atje është me rëndësi disiplinë të kesh. Si ashtu. Tani deri sa po flasim për shkollën, më trego pak të shkolla, a gjetë ndonjë shqiptar tjetër atje? Asnjë shqiptar, i vetmi shqiptar jam qenë unë dhe veç gjerman ka pat. Veç gjerman, një rus, një vajzë, ruse a kënë, veç ajo e kështë lindë në Gjermani, veç unë shqiptar. Vetëm ti ke qënë shqiptar. Po. Tani, kërë mbarove shkollën, shkolla të ofroj ndë një vënd pune, diku, apo nuk funksionon këshu atje, si funksionon? Funksionon, do me thonë, une kërë nisa në, do me thonë, akademi, kërë filova, dhe paralel se akademi ki ma shumë teori, do me thonë, mësim. Semestrat e fundit, do me thonë, edhe aty ki pak praktik, po ma shumë teori. E une paralel këqyrshim me bona i film, unë u interesojshim. Kishim ideja, edhe aty hina në film, e futa kokon, dhe i bona filmat e parë paralel në student. Tani në qofë se dikush që na shef i kujtohet të vi edhe ta bëj këtë shkollën që kemë baruar ti, a beston se është kaqë lehtë ta pranojnë dikë, apo duhet di gjermanisht e kështu me radhë? Gjermanishtën me ditë është... Primare? Po, shumë. Se Gjermani, për Gjermani është shumë e rëndësi me ditë gjermanishtën, se duhet me mësu, duhet me kuptu. Shkollën mund të bënë, si cili njëri mund me bërë shkollën, veç të regova, duhet me kanë i disiplinu, me pas talent, ka njëri matë mirë se unë, do shta ma mirë mund me bërë sa unë, veç me ndoj bëhen. Po, gjitha, kur tjepet mundësia duhet të kapësh, apo jo? Po, se jo, kur e ki mundësin, pëse mështë të kapësh? Po, po. Flemur, do shkojmë tani të kaja pjesa tjetër post shkollës, është besoj një pjesë që është e bukur, për gjitha ta që mbarojnë një shkollë tila aktrimi, po është edhe vështirë nga e pjesa që unë mbarova tani, por qëfar do bëj? Si ishe ti në këto momente? A ishe më dyshje, apo sa e mbarove shkollën e kape atë? Une, atë mundësin që t'u la, a t'u la një mundësi sa mbarove shkollën, apo këm gullë ti? Dersa të arrije. Po, unë këm gulla tu i bo studimet. Edhe do me thonë, i bona studimet, i kryva studimet, edhe hina me bo filme. Do me thonë, paralel të shku në shkollë, në akademi, ku më bo filma. Para se me nisë në akademi me shkuar me këm kanë me një shkollë medicines, se këm pat me enden ndër me bo doktor, por nuk ishte kismet dhe e mora rrugën e aktrimit. Do me thonë, paralel të e bo shkollën, në akademi, kum shku edhe në spital, kum punu. Shumë pak gjumë kam patë brenda javës, por atë është në punu. Ti u mësove me filmin duke qenë paralel në shkollë. Po, paralel. Dhe në basin barove shkollën, pastaj veç më e kishe më të letë, se u njofje me regjizor, u njofje me producent. Njofje me regjizor, me aktor, kontakte, connection, është më letë. Të kujtohet filmi parë, roli parë, që ke luajtur, a ishte diçka e re për ty në... Okej, shkolla është tjetër gjë, se shumë njerëz mund mbarojnë shkollë për gazetari, mund mbarojnë për shumë gjëra, por kur vjen aty, kur e prekin atë punën nga afër, nuk është njësoj. Jam tut. Kum pat shumë frikë se hera parë para kamerave, para 30 kamerave dhe shumë njerëz mas kamerave, kum pat frikë. Veç jam qenë prapi lumtur. Qa roli ishte i parë, e mban mend? Roli parë ishte në teatr kum luajt, domethënë para se me dalë në televizor në teatr, rëri parë në televizor ka konë një polic gjerman. Ke pas një rol, si të themi, një rol të gjatë në film, apo? Një rol të gjatë, po. Shumë një rol të gjatë, po. Një rol të shumë agresiv, jëmë konë, shumë nervos. Tani më të rego pak më shumë për filmat. Sa filma ke luajtur dherë tani?
që nga periudha që ja fillove filmin e parë, cilët janë ato të më të rëndësishmit? Dhe çfarë zhaneri kanë qenë filmat? A i ke zgjedhur ti zhanerin e filmeve që të luaj apo ndonjëherë ke thënë, "Ok, është i mirë ta provoj edhe këtë lloj zhaneri, nuk e ke problem"? Deri tash i kam bërë 12 filma. Janë kanë krejt njëjtë, domethënë ka pat serial, më shumë sinema si tregova, serial ku më luajtur te Gute Zeiten, Schlechte Zeiten, është një serial në RTL i thoj në Gjermani, i vjen koha mirë dhe koha keqe. Jam kanë shumë lumtur edhe aty, shumë roli mirë u kanë si tregova. Mës na i kam luajtur në televizor të Gjermanisë, SVR i thujnë, në seriale të ndryshme. Në sinema kam luajtur me artistë shumë të njohur, Matthias Schweighöfer, është shumë i njohur në Gjermani. Më ndej kam luajtur në film amerikan, të daljes në vitin 2018. Dhe tani në vitin që jemi, normal. Tash në fund vitit, po. Fund vitit. Fund vitit, se do të thonë xhirimet e të prejet filmit bëhet shkon pak gjatë. Normal montazha, post-production e gjithë. Post-production. Dhe kanë ardhur se film, do të thonë kur thirrësh në Gjermani shkojnë për regjisori, e thirr agjencinë, do të thonë, edhe ato e shohin flamur ali, po. Çka që vjet, a mund të bëjë biografinë time, po. Edhe më aplikojnë mua. Edhe unë thom, a mua më bëva rolin as mua, shembull më bëni. E merr skenarin, e marr skenarin, e lexoj skenarin, thom, a mua më bëva këtë rolin? A ndjej vetin domethënë më bëva rolin? Deri tash kum thon jo. Kreti kum bëse domethënë mësimi s'ka mbarim, si cili rol mësojsh për herë më shumë, çdo herë. Jam shumë i lumtur deri tash. Shumë mirë kam kaluar në filmat. Filmat zakonisht kanë qenë aksion, shumica atyre që ke marr pjesë. Aksion, komedi, tragedi, janë qenë gjitha. Për një artist mendoj se është e rëndësishme me bë krejt rolet, jo veç me bë veç komedi ose veç aksion. Po me bë komedi, me bë aksion, me luajtur shembull një me u bë grua, nuk di. Sa e vështirë është për të futur në një rol? Sa kot merr? Në varet çfarë filmi ke. Shembull, nëse më thot mu regjisori Flamur luaj një rol të njëriu që është cakat, do me thonë pa këm. Po? Shumë mirë duhet di me lujtër atë lorë, se e paramendoj, e ndjej atë në atë moment, ose më thotë, me ndohu nëna jote ka tumor, ose... Diçka t'il, diçka t'keqe. Diçka t'keqe, do me thonë, edhe me ndoj, ndjem në rol, edhe ndjej në atë moment, edhe jam shumë i koncentrum në atë rol. Tani, besoj se duke qenë një kohë gjatë në pjesën e filmit, do të ketë rënë rasti që takohesh edhe me aktorë tjerë shqiptar të njohur. Cili mund të jetë ai ose ajo që ke kontakte, flet për profesionin dhe për sugjerime të ndryshme rreth botës filmit? Momentalisht kam kontakt me artistët shqiptar të Prishtinës. Raman Fetahun, do të thonë James Raman Fetahun dhe Fatos Kreziun dhe me Burhan Hamitin. Do shumë artist mrekullueshëm, pëlqejnë shumë dhe kemi bashkëpunuar me atë dhe kemi të menduar për projekte tjera dhe të bëjmë ndaj film shumë të mirë. Unë nuk besoj se deri tani ke luajtur në ndonjë film shqiptar apo jo. Po kam luajtur në një film, po kam luajtur para 2 muajve. Kemi bë kam luajtur. Ska dal akoma, domethënë. Akoma ska dal. Akoma ska dal. Domethënë dal tash filmi i parë. Filmi i parë shqip. Metraz i shkurtër apo i gjatë? I gjatë, nuk është aq i shkurtër, i gjatë është. Kam luajtur aty një luftar sërb, do me thonë. Veç du me të regu se është veç film, nuk është real. Normal, është një skenar, i luajtur kohës luftës në Kosovë. Kohës luftës, qëka kanë bëtë sërbet me shqiptarët. Po, për më shumë ne zdo të regojmë, se dhe dali filmi. Dhe dali filmi, kuptohet. Tani, më trego këtë pjesën tjetër të ndën. Si aktor, dikush mund thot që 26 vjetë janë pak vite, dikush mund thot që e ka momentin tani të shkoj më lartë, po cilat janë ato aspirata të tuat për vetën, a ke menduar të shkosh më lartë, çdo aktor në botë ka qef të shkojnë në Hollywood, a ke menduar të pak të në të aprovosh njëherë, një audicion atje? Nuk ka aktor që se ka këtë... Si cili aktori ka është një ëndër
do me thonë një dream englisht për një aktor, si cili do me shku sa më nalt, sa me mri, sa... Për mu është shumë e rëndësishme njëriu me konë sa më nalt me mri, prap... Tjetë me këm tokë. Më sta ma vetin shumë nalt, se du me thonë që... Fund fare njerëz jemi. Njerëz jemi, gjithë. Fund ditës, gjithë njerëz jemi. Gjithë njerëz jemi, ty e ki profesionin tonë, tonë profesionin, si cili njeri e ka profesionin e vetë. Varet kush si e kupton. Kush si e kupton, veç na njerëzit paragjikojmë shumë. A është në gjë normale, paragjikojmë. E shenë njerin, a, ja lidhë shumë nalt. Mendoj se nuk është mirë me paragjiku njerin, më kuptosh, ama... Për mua është një shumë e rëndësishme ta maj vetin ku jam, me këmbën në tokë të ri dhe të mri shumë. Edhe gëzohem për çdo shqiptar që është aktor ose profesionin e tij edhe mrin shumë, më bëhet qefi shumë. Zemur, besoj se 2018-a të ka kapur me plane, me projekte të reja, normale si që çdo person që merret me botën e artit, ka një plan për veten, ka një projekt në kokë, mos e pat këtu e kanë sirtar diku. Po. Besoj se edhe ti, cilat do të jenë ato projekte që do të marrësh pjesë, cilat janë ato që je duke u munduar që ti kapësh, ti jesh atje dhe të vish akoma më lart në këtë vit. Projektet aktuel janë në Londër, njëherë për njëherë, dhe projektet tjera i bën menaxheri im, do me thonë agencia, ai i kryen këto punë. Agjencia është gjermane apo? Po, gjermane. Bësh në Londër, çfarë do bësh në Londër? Në Londër e kam një film me po. Një film, një film. Ke një rol. Çfarë roli është ai? Rol shumë të madh. Mund ta zbulojmë pak sekret. Sekret. Po, do jetë një film anglez? Film anglez, po. Film anglez, shumë film i mirë, folet anglisht. Tani do më tregosh a do jetë rol kryesor të paktën? Se tregon atë? Se ne tregoj. Herën tjetër. Herën tjetër, okay. Herën tjetër. Po kur mund dalit filmit paktën do e dim të? Filmit e dalin 2020-ën. 2020. Si tregova para shkon shumë gjatë post produksioni bon, shumë procedura e gjatë është, po. Domethënë 2020-ën ne mund të kemi një aktor të madh në botën e filmit. Krejt shqiptarët bëhen aktorat më dhaj. Tani kjo pjesa jote që po flisnim më parë. Je kapur më shumë me Londrën, me Gjermaninë, këtu me pjesën e Ballkanit, sikur të shofë që nuk e ke shumë me qef të. Kjo është vendin... Ba, pse, jo, doja të pyesja, pse, e di që është vendin e jote, e di që është. A mendon se në Ballkan ka kualitet dhe në qofë se ka kualitet, çfarë i mungon që tjetë njësoj me atë pjesën europiane? Mos të themi me atë hollywoodiane se... Pastaj do të pronim shumë se po, e dim çfarë buxhet është ka atje. Po, rregullat në Gjermani janë shumë tjetër, do të thonë edhe produksioni i filmit ka shumë shpenzime. E këtu nuk janë ato gjëra, rregulla ka shumë rregulla tjera në Gjermani. Buxheti është kryesor. Buxheti kryesor i filmit, do të thonë. Por unë me gjithë qejf kisha bërë këtu filme, por më në fund flitet për para. Ku të shkosh për flitet për para, do të thonë. Nëse të thirin këtu për një film këtu në Maqedoni, të thirin për 10.000 euro, edhe në Gjermani për 100.000 euro, ti shkojsh naturalisht në Gjermani. Dhe une filmat në Gjermani ndjej më shumë, do me thonë filmat gjermanisht më krehin. Dhe e kam plan me mbri sa më naltë, deri në Hollywood. Në film shqiptar dhe të shovem shpejt? Pse jo, pse jo. Në një ofertë konkrete? Edhe kjo surprizë do jese. Edhe kjo surprizë. Okej, unë do t'i lej që intervistën e radhës së bashku t'i zbulojmë të surpriza, po, dhe na tregosh pak më shumë për ato gjëra që po bën tani, po, dhe që do t'i sjellësh në vijim. Dhe të falenderoj shumë që more kohë. Faleminderit edhe juve, shumë faleminderit për ftesën. Ju përshëndes gjithë shqiptarët, kudo që janë. Dhe të uroj vetëm sukses atë. Shumë faleminderit.